Qërë bre dhe do milë se t'ju behit s'kina. Se o hargjua? Po, lasa t'gatua me t'fundit. Po, ku ka me marë bre? Po bre mirë, sa me arti për një gumë, për një ndrim t'gumë, sa pare për lypë? Po, 50 euro t'ju ben moj. A mo, paret për milë i bona. Pua? Po, që besa? E, zotë shqyqër? E vesh pi hek, ishte t'esh, a? Ke me njëherë po shkoj po ble milë. Ani, ba, ani. Zoja, kjo burë ju ja? Po. E vlazoj që kjo burë ju i mi ka morë 50 euro vetëm për ndrim t'gumës. Qysh? Aje? Ku po shkan? Që ku po shkan? Po po shkoj manj! Mi prej dhe drua, përshet që gjithi u bo fëtëft! Fëtëft... Ani, ani veç... Qërë bre dhe do milë se t'ju behit s'kina. Se o hargjua? Po vlasa t'gatua me t'fundit. Po ku ka me marë bre? Haj se këshyri, ja bajdi qysh. Ani, ani... Alo, apo më dëgjon? Alo? Apo ma të regon emnin e personit ku ka me shku me i dërgu këto? Alo? Alo? Mare këtu as val nuk pas ka. Zot njëm tranove. Jo, mos u tut, po, qa ki problem? O, një gumë ka shpërthy, bre, po, s'jam të ditë me ndreqës, nuk e di, as val telefoni këtë nuk paska.
E, valo, oj këtu vol nuk o. Po ka ja kem zy kështu. Po me një fshatë sara leve mdoko që aty pak ma posh do të më konë. Type nuk e dija dhe vetë. Së më ka kalzuaj kolega, for sa zvolin telefon s'pas ka këto. Ja, mirë je. E veç vazhde drejt. Edhe një 3-400 metra. Ku t'bish në lukë atje, posh, qatë është. O po po, unë e kam një problem se guma më ka shvërthyje. Nuk jam të di që shmi a bon, as me ndru nuk umoj. Cina guma dhe? Po që qaj e që aty e mbron pa? Po vallaj. Po mërë në rajone. Po... Aki... Në Kybek, aki najsen me veti, naj gumë rezerva, najsen. Po bre sa në di kam krejt, po në as nuk di, as nuk moj, s'po di. Ako naj mjeshtër këtu afer dikon? Jo bre, unë në raj, gajë mi s'ki. Po... Duhet më pagu. Po bre mirë, sa merë ti për një gumë, për një ndrim të gumë, sa parë, Filip? Po i vallohi bre, s'po dijen. Mas pari, duhet me he krejt këtë rrugë. E me morë tjetërën rrugë, e me në gjitë këtu, e me shtërmu. Po 50 euro ty i benë moj. O, 50 euro për një ndrim të gumë, sa? A një pra ndrugë vetë, që ku e ki, ditën e mirë. Ani zot një 50 euro vetëm të kryna punë se ftaft edhe jam pak vonë, ndruhe. Vomëre? Zoj, unë e gumën e ndruva. Okej, faleminderit, shumë që dhe porë, që ta është e tja. Hajde bërë me sëpërta Allah njëtët. Kja mi jetën e kumpo. Që zotë një falimderit shumë. A, falimderit. E, që ta thos që a i ki mro pa nker. O, një kolegi jemi më ka përosit me i dërgu të një njeri këto, po s'pa ta val telefonit e nuk mujta me kontaktue me ta. Për me ditë edhe ku jam të i quhe. Aha, kontrabonda? A, ku valoj se... Këtu ku vi një ofër, e ko plot këtu si ti. Po nga, nëse dënë, po ta gjoj dikan, një mënë me shti i malë ma kolaja nej, edhe me prunk nej. E, bre, zot, një unë nuk jam me kontrabandës, po krejt tjetër sen, krejt për gjeshka tjetër ko marrë në këtu. Arani, e, ku je nishë, të kush përshkën? Vëlla, ma tonë drejta nuk e di e unë, sigur të ku ka me shku, po një kolegi jemi më ka thonë, këtu dikon ofër duhet më konë. Po që atjena është ti du të me pas zvallë edhe me kontaktu për me vetë për emën. Po qysh mëre basë mëre, qysh mëre basë, nisë është me shku dikon e zdinë ku jetu shku. E po tash. Ani pra, ditën e mirë, qërë ku të bish në lëgë atje, që atje ki valë. Edhe thërëk, ty bëndi qa me të bëndi qëtër sen. Hajtje. Për mëndire të shumë, ditën e mirë. Hajtë ditën e mirë e bafsh. Oaj, fisnike! A, u ljoda, a mund? Jo, fërta, a ljoda ti? Jo, bre, mështoft. A, jaftoft, mraz pasha zutin. Vala. Dërru prej e vabull pak. A mo, porët për mili bona. Pua? Pua që bis? E, zot shqyqër. E vesh pi hek, ishtë të tish, a? Ke me njëherë po shkoj po bli mil. Ani, vala, ani. Hajde, hajde se o mërdhine. A, njane se që po vjedhën, veç që tu shqyrimi mo. Ibrahim! O, Ibrahim! Dilë mërë se një kjarë në altë e na.
Përshëndetje, Zoj. O, përshëndetje. O, është këtë shpia e Brahim Ramadanit? Po, po, që kjo është, unë jam grujati. A, një më vjen mirë. Zoj, unë jam prej një shoqatës bamirëse. Konkretisht jena 5 shoqe që kena themelu një shoqatë për mi unimu njerëzve me nevojë. Edhe një kolegja mi e ka zgjedhë familjen e juaj, që i kena të bu do gjana për fmi, diçka për ushqim, edhe pare 500 euro mi au dhuru juve për ndima. U, faleminderit shumë, Zot ju dhosh breqet, gjithmonë poqe. Se që tybe me burë kështu e bollaf për do milë që na harxhu. Shumë faleminderit. Jam me lumë të shumë, Zoj, që po mujna mi unimuë, jo vetëm juve, po dhe familjve tjera, po më ka dalë një problemi vogël, se pak ma herë që ati nartë më shpërthy një gumë e kjerët, edhe një njëri vetëm sa ma ndroj gumën, mi murë 50 euro, vetëm për një ndrim gumës. Edhe më desh mi marë qëtu 500 euro që ju këna siel juve, më desh mi marë 50 euro dhe me pagu, se për 5000 nuk pata. Po me emën Zotit, kur t'bina kënej ona, po dhe një kolik tjetër këna mi ausil edhe 50 euro tjera. O, shujo i qikë që është a e fjollë, faliminer shumë e Zotit ju dhosh bereqet shumë të bashkë ju karon men për njëve. Ha, qërime, qa kotri? Qike Zoja orma në animu, në i ka pu do pare më veshmatje, po ka ordi ka shpërthy guma e një i pushtër, ja kish marë 50 euro vesh për një gumë. O, Zoja, kjo burë juja? Po. E vlazoj që kjo burë juj mi ka marë 50 euro vetëm për ndrim të gumës. Qysh? Brahim? Paj, vallahi, une nuk i dita bre që jetë orë të namin aprun nima. Po nuk ka lidhje, Zotnia, jam të ardhë të jo, apo të dikush tjetër. Unë i kom ba 70 km prej atjet, vetëm ardhë me një muni familjes me nevoj në kitë kotë ftoft. Edhe kur të shojsh dikon që ka nevoj, ndimoj, Zotnia, jo me shfrytëzur rastin me marrë pare pa bogati kur gjo. O, bravo të kofte, halal të kofte. Zoj, unë e parët për tje, për që ashtu që shtë kumë thonë, edhe ato tjerat me emën Zotit kam i t'i prue. Qika 350 euro. E Zot ju rujt e ju ndimov. E Zot një ti më nëshmi marë sa në që janë në kripe këto për juve. Ani, faleminderit. Shumë faleminderit.